Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Frika në Emilia Romagna raportohet edhe në Imola, Cesena dhe Rimini për tërmetin që goditi sot provincën e Firenzës. Në Romagna ndërtesat u evakuan për shkak të çarjeve. Tërmeti me magnitudën 5.1 të shkallës Richter ndodhi në orën 5:10 të mëngjesit të sotëm dhe kishte epiqendër zonën e Maradit në Fiorentino. Zona prekur nga sekuenca sismike mëngjesit të sotëm karakterizohet si zonë me rrezikshmëri të lartë, transmeton shiko.news. Siç dëshmohet nga harta e rrezikut sismik të territorit kombëtar italian dhe nga tërmetet e forta që kanë ndodhur në të kaluarën, kjo është një zonë jashtëzakonisht sismike e lidhur me shtrirjen e Apeninëve midis Toskanës dhe Emilia-Romanjës. Në shekujt e fundit në territorin e Apeninëve, Toskan-Romanja ka ndodhur lëkundje me magnitudën deri në 8 ballë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.